Në kohën kur klubi futbolit Besa po kalon ndoshta momentet më të vështira që nga themelimi i saj, dhe në kohën kur lojtarët janë haruar pothuajse nga të gjithë, ish antarët e klubit Pejan si Ramadan Krasniqi, Ferhat Morina, Agim Gjafa, Gjevdet Kelmendi, Mentor Gjafa e të tjerë, me një donacion janë përkujdesur për një disponim sa do pak më të mirë në fytyrat e lojtarëve Pejan. Këta personalitete sportive të cilët jetojnë dhe veprojnë në shtetet e ndryshme evropiane, kanë ndihmuar skuadrën me komplet pajisje sportive për ndeshje dhe stërvitje, të cilat kapin shumën prej rreth 3.000 euro. Si kur vjetë, të më thonë edhe si vjetë kemi organizu, ishtë isa ishtë lojtarë që kemi që jetojnë në diasporë, si për shumë që janë Ferhat Morina që kemi prezentu sëtë, Juan Quni, Agim Gjafa, Gjevdet Kelmendi edhe Mentor Gjafa. Vitin i kaluar kemi qenë pak ma pak, si vetë kemi bërë pak ma shumë shumë, kemi organizu këto pajisje sportive për klubin tonë që kemi luajtur për para këto. Ka qenë kënaqësi shumë e madhe, më marrë me këtë gjana, si organizator do thëmë unë vetë, ishte shumë kënaqësi. Edhe pse jemi fizikisht pak largë, na mendojmë hala që ndihmojnë, edhe pse e kena praktisë futbolin, po gjithmonë jemi pranë tyne, pranë të një djelë moshave që do të erdhin në ndirës, mund të them që do të kënë përherë përkarjen tonë të ishë futbolist të këti klubit. Mendojmë që vitin e ardhëm të jemi edhe ma shumë. Donacioni lartë përmendur është mirë pritur nga klubi Pejan, që po kalëni në krizë të madhe financiare dhe organizative. Ne jam të klubi futbolistik Besa, ne jam të shtabit teknik dhe lojtarëve, i falenderojmë përzimësisht dy ish lojtarët e gjeneralës asesor të Besës, të cilët vazhdojnë të na ndihmojnë çdo vit. Këtë vit janë edhe ndihma tyre është edhe shumë e pasur, kështu që i falenderojmë përzimësisht dhe e besojmë që edhe në vitet e ardhshme do të na ndihmojnë si gjithë, pasi që në vërtet kemi nevojë dhe jemi shumë të kënaqur që ish futbollistët nuk e kanë harruar klubin e futbollit Besa, edhe pse janë atje lart dhe vazhdojnë të na ndihmojnë. Një gjë është e sigurt që futbollistët e Besës në ndeshjen e së dielës kundër dritës do të paraqiten së paku me pajisje moderne sportive.